Tek te sot kam me rrnu, me të kam me nejtë. Qa ditë kur të tani gjemë që A mendon me trashigu në familje? A po ta merr dorën dikush? A është dorë e djathtë? Po, e kam një djalë, edhe ajo është më kësim të. Edhe aj, qysh mua merr meni, edhe aj ka me majtën për... Ka me shku brez mas brezi. Se baba e mi ka majt, edhe na. Vëllai unë e kom zerën, s'po të rejnë vjetë si kom mjelë, par vjetë, shka i kom mjelën, unë me qëto, shka kom bo gjasë, edhe i kom shitë. Deri 100 litra i kom zerë. Edhe kom bo gjasë, e kom shitë krejt. Edhe me çfarë çmimi ke dalë në treg? Po, ja, unë s'kom dalë treg këtë veç, që e kom shitë shfe. 5, 10 euro e kom shitë kilën. Kanë ardhë dhe kanë marrë te shpia. Po në fshat, jo për këto, në fshat ashtë nalë kanë ardhë dhe kanë marrë, se ta gjithë bilmeti jo ma i mirë. Se ki ujë nuk është fort i mirë për pishën gjallë. E nalë po, për nalë s'kemi shka me folë, ujë, se ujë ki bolla, gjereka ti e preje, këti ki ujë që qërkollon. Fshati Rakaj, sipas Nazmiut, nuk ka dhe shumë fermer, e kjo sepse shumë prej tyre e kanë braktisur këtë veprimtari. Qëto janë, i kam edhe dy vllaznijën që ka, edhe unë që i kam tre, Hoxha katër, Mërgjane pesë, imi, në këtë fshat që ka i mojmë në dhatë. Për qëto po folë, se për që të Sa e kanë braktis, sa e kanë lanë punën e fermerët? Tu e marrë parasysh që një shumë fermera që ja kanë nisën shta me ty, e sot ma nuk janë fermer. Jo, vallaj, ka shumë. Shumë ka që i kanë lejtë. Që janë marrë me të. Se nuk pi dujnë ma së për para. Edhe i kanë hekën, e unë jam të e shty unë për veti si heki, unë po foli për veti. E për qertë s'pe di. E qertë që i kanë hekën, unë e di se kanë hekën. Do me thonë ti deri në minutin e fundit jetës tande ti me to, a? Ja, veç me to. Tek te sot kam me rrnu, me të kam me nejtë. Qa ditë kur të tani gjemë që... A mendon me trashigu në familje? A po ta merr dorën dikush? A është dorë e djathtë? Po, e kam një djalë, edhe ajo është më kësim të. Edhe aj, qysh mua merr meni, edhe aj ka me majtën për... Ka me shku brez mas brezi. Se baba e mi ka majt, edhe na. Do me thonë djali është ai që të ndihmon, a? Ja, e ndihmon shumë. A din kështu, a ka njohuri? Krejt. Krejt, tani e dielën se kur pale se shka, veç janë shumë se që ke dielën s'ban edhe u kryt. Që ke dielën ka që të kenë, që ta, që ta, që ta, keti je. Kjo është historia e një njeriu që nuk e mat matjen me pasurinë e fermës, por me pasurinë e shpirtit, të një blektori që nuk kërkon famë, por vazhdimësi, të një njeriu që jeton me natyrën, me ritmet e saj, me paqen e saj. Kurrë as s'jam menu as s'menoj me dalë. Se qëto e ki ti mërgimin tanë. Këto mi pasën 5.000 copa që ta e lanë, ti s'dy me shku në mërgim, shka me lypë asgjë? Ti që ta pare që to së një merë, asgjë. 20.000 euro ty më të metën në vetë, para është. Shet kurbanin, shet kingjin, qumështin e mjelë, ban djathë, shitet krejt ajo. Këtyne rënijëve që na thonë, që jo më kap ato rënija me të. Po minimumi pak që jo me mu është që mos me dalë rënija. Edhe me rritën pak që ta bujqësien se që kjo është të na. Unë i kështa thonë, sot krejtve që për jashtë s'ka kurgjo. Po kapi me firmë, gjave, bujqësijës edhe për me rritën standardet toa. Puna e tij nuk është vetëm mbarështimi, është art, është respekt për tokën, është lidhje e thellë me rrënjët.